Përshëndetje të gjithëve, po fillojmë lajmet orës 15 në televizionin publik të Kosovës. Kryeministri Albin Kurti u bëri thirrje mërgjimtarëve që të regjistrohen për të votuar në zgjedhjet e 9 shkurtit përmes platformës e Diaspora. Kurti përmes një videomesazhi ka kërkuar nga qytetarët në diaspor që të shfrytëzojnë të drejtën e tyre kushtetuese. Të dashur mërgjimtar, procesi regjistrimit si qytetar jo rezident të Republikës Kosovës është mundësia juaj për të forcuar lidhjen me atdheun. Duke u regjistruar, ju bëheni pjesë aktive e ndërtimit të së ardhmes Kosovës dhe të vetmërgatës. Përdorini drejtën tuaj kushtetuese dhe regjistrohuni online përmes platformës e-Diaspora deri me 31 gusht 2024. E krahas platformës e-Diaspora, ju mund të informoheni dhe sipas nevojës edhe të ndihmoheni për të regjistruar në objektet e komunave rajonale të Kosovës nga zyrtarët e Agjencisë së Statistikave të Kosovës. Regjistrimi është i shpejt dhe i lehtë, por me ndikim të madh. Të dhënat tuaja do të ndihmojnë në krijimin e politikave që mbështesin mërgatën, përmirësojnë shërbimet, si dhe forcojnë lidhjet kulturore dhe arsimore me atdheun. Mërgata është pjesë e pandashme e kombit tonë. Andaj, juftoj që të regjistroheni se cili e se cila për jush. Ju faleminderit. Zgjedhjet për Kuvendin e Republikës e Kosovës dhe të mbahan më 9 shkurt 2025. Zëdhënësi KQZ-s Valmir Elezi në deklarim për RTK-n tha se KQZ-ja ka caktuar afatin për regjistrim të koalicioneve dhe votuesit që jetojnë jashtë Kosovës. Afati do të përfundoj më 30 gusht. Deri në këtë kohë, partit politike duhet të njoftojnë KQZ-n për këtë lloj të pjesëmarrjes në zgjedhje, kurse për votuesit e jashtë Kosovë, Elezi sqaroi se së shpejti do të jetë e qasshme platforma elektronike për periudhën e regjistrimit dhe aplikimit. Janë përkujtuar të rënët e brigadës 121 Ismet Jashari Kumanova në 26 vjetorin e rënjës në kompleksin e varezave të dëshmorve në Kleqk. Janë bërë homazhe dhe janë vendosur kurora me lule nga bashkëluftëtarët, familjarë, qytetarë dhe përfaqësues të institucioneve të cilet duke kujtuar sakrificën dhe gjakun e derdhur të dëshmorve, thanë se ai është gurthemeli lirisë. Në kompleksin e varrezave të dëshmorëve në Kleqk, me vendosje të kurorave me lule nga bashkëluftëtar, familjar, qytetar dhe përfaqësues të institucioneve, kujtuan të rënët e brigadës 121 Ismet Jashari Kumanova. Më furnizuar me armatim në shpinë, me ardhmë luftu për vendin e vet. Kjo nuk ndodhi dhe nuk ka ndodhur asnjëherë në historinë botërore, në të paktën nuk kam lexuar që ka ndodhur një gurinë e tillë. Me furnizimet veta, të furnizohet vetë, trajtohet vetë dhe si e produktin që është liria e Kosovës. Natyrisht, mendimin e mesvetan, po këtu ka nisë do gjë. Ata sot nuk janë, po janë në nivelin më të lartë të kujtimit nga populli, dhe besoj që ky popull dal nga dal e kupton peshën e veprimeve tona, sepse në atë kohë na është imponuar lufta. Në kujtim të gjakut të derdhur të lirisë, bashkëluftëtarë të dëshmorëve organizuan dhurim gjaku, thot Milazim Elshani nga organizata e veteranëve të luftës së UÇK-s. Dëshmorët në këtë ditë, në këtë datë dhe në ndërshekuj dhan gjak për lirinë tonë, ne luftëtarë, bashkëluftëtarët e tyre jemi të obliguar të kontribuojmë edhe për shëndetin e të sëmurëve. Edhe pse vitet ikin, kujtimet janë të freskëta, thot Hyzeri Zani. Fal luftës të këtyre herënjeve, këtyre komandantëve, invalidëve, veteranëve të ushtrisë lirimtare të Kosovës, ne të tjerë duhet kemi obligim që të punojmë parrishtër në institucionet publike, duke mos harruar të kaluarën tonë. Kombet e vogla me shumë vuajtje vijnë deri te liria, andaj duke kujtuar gjakun e dëshmorëve, gurthemeli lirisë, frymëzohemi për fuqizim të institucioneve, u tha në përvjetorin 26 të rënëve të brigadës 121 Ismet Jashari Kumanova. Edhe kryetarja AK-s Ramush Haradina i përkujtoj heroin e kombit Ismet Jashari në 26 vjetorin e rënjës. Ish komandanti UÇK-s tha se Ismet Jashari ishte shembulli luftetarit shqiptar. Duke publikuar një video të komandantit Kumanovës, Haradina i deklaroj se Ismet Jashari ishte njëri ndër luftetarët më të shuar të UÇK-s. A i tha se Kumanova ishte bërë burim frymëzimi për luftetarët e lirisë në mbar Kosovën. Në këtë përvjetor, ish komandanti i Dukagjinit përkujtoj edhe të rënët e tjerë.
Ecim tutje, procesi gjyqësor ndaj ish-krerëve të ushtrisë qelimtare do të vijoj edhe për gjatë javës arshme në Hagë. Si pas kalendarit të dhomave të specializuara, gjykimi i Thaçit dhe të tjerët do të vijoj nga e hëna në të njëjtën. Këtë javë umbajtën 3 procese gjyqësore pas rikthimit të trupit gjykues nga pushimi. Seancat janë njoftuar të fillojnë në orën 9, teksa është parapartë të zgjasin rreth 7 orë gjysmë. Deputeti i Lëvizjes Vetëvendosje me Fail Baqinovci publikoi disa fotografi të fontanave që gjenden në Prishtinë, duke theksuar se gjatë kësaj vere të ngrohtë asnjëra nuk ishte funksionale. Duke drejtuar kritika ndaj kryetarit të kryeqytetit për Parim Rama dhe drejtorive përkatëse të komunës, ai deklaroi se kur nuk mund të menaxhohen as fontanat, atëherë çfarë mund të pritet për shërbimet e tjera më të rëndësishme. E deputeti i LDK-s Abdulla Hoti tha se është e papranueshme që në zgjedhjen e antarit të bordit të trustit pensional, që përfaqëson punëtorët, të përzgjidhet një person që sipas evidencës së ofruar nga BSPK-ja nuk i plotëson kriteret ligjore. Ish kryeministri Hoti ftoi sindikatat të bashkohen për të parandaluar këtë shkelje, duke kërkuar të shikohet letra e BSPK-s dërguar Kuvendit të Kosovës dhe antarëve të Komisionit për Buxhet dhe Financa. A i tha se gjatë mandatit të kësaj qeverie është mbytur dialogu social. Depozitat e qytetarëve të Kosovës po vazhdojnë të rritën në për bankat komerciale. Banka qendrore njoftoi se depozitat në korrik 2024 kanë arritur vlerën prej 6.26 miliard euro, duke shënuar rritje për 120.79 milion euro krahasuar me muajin qershor. Ndërkohë, dogana e Kosovës ka parandaluar kontrabandë me mallra në pikën kufitare në Jarinjë. Sipas njoftimit të doganës në Jarinjë, është ndaluar një kamion, shoferi të cilit fillimisht kishte deklaruar se nuk po transportonte mallra, ndërsa pas kontrollit dogana ka sekuestruar 750 litra birë, 200 litra pije energjike, 120 litra pije të gazuara e 350 litra pije të ndryshme. Ditë më parë, presidentja e vendit Vjosa Osmani i ka dorëzuar flamurin e Republikës së Kosovës para atletit grevist Vytyqi. Kjo pasi për herë të parë, Kosova këtë herë merë pjesë në lojrat paraolimpike në Paris në mesin e 183 shteteve të botës. Në lidhje me këtë ngjarje të veçantë, Njom Zaimini, president e Komitetit Paraolimpik të Kosovës, deklaroi sot për RTK-n se ky është një moment historik krenarie e gëzimit. Ne tashmë jemi në përgatitjet e fundit që do të udhtojmë nesër së bashku me ekipin dhe delegacionin që do të përfaqësoj Kosovë, do të përfaqësoj nga Kosova para atletin ton djalin e historisë grevist Bytyqi. Normalisht është një moment krenarie, një moment gëzimi, por edhe moment historik për Kosovën, për sportin paralimpik, sepse për herë të parë pjesëmarrja e Kosovës, deputimi i ekipit i flamurit të Kosovës është një moment gëzimi dhe asnjëherë nuk kam dyshu që do tjetë Kosova, por kur t'jesh në krye edhe kur e sheh këtë rezultat edhe të punës, për kushtimit, sakrificës edhe të ekipit edhe të stafit të komitetit, po edhe të kryetarëve të federatave parasportive, me të vërtetë është krenari. Ukraina dhe Rusia po vazhdojnë me sulme ndaj njëra tjetrës. SBA kërkon mbikëqyrje më të ashpër ndaj Kinës në eksportin e saj në lidhje me Rusinë dhe Ukrainën, e Kievi synon t'i lejohet nga perëndimi të sulmojë thellë brenda Rusisë. Rusia dhe Ukraina kanë hyrë në ditën e 912 të luftimeve.
Gjatë natës, Rusia ka sulmuar pjesë të Ukrainës veriore dhe lindore me disa raketa dhe dronë. Dërsa sulmet ukrainase në rajonin e Belgorodit e Rusisë vran 5 civil dhe plagosen 12 e tjerë. Nga fusha e diplomacisë, Ministria Tregtisë e Kinës thati dielën se kundërshtoi fuqishëm vendimin e SBA-s për të shtuar shumë entitete kineze në listën e saj të kontrollit të eksportit. Pi çështje që lidhen me Rusinë dhe Ukrainën. Rusia dhe Ukraina kanë shkëmbyer 115 robër lufte nga secila palë konfirmuan të shtunën të dyja vendet me Emiratet e Bashkuara Arabe ndërmjetës mes tyre. Ministria Ruse e Mbrojtjes thati dielën se dërgoi më shumë artileri në rajonin e Kursukut, ku forcat ruse po luftojnë me mira trupa ukrainase, që depërtuan në kufirin rus me 6 gusht. E presidenti Ukrainas Volodymyr Zelensky tha në një deklaratë se raket dronët e zhvilluar Ukrainas, të quajtur Palianstia, do ta kthejnë luftën përsëri në Rusi, pasi ajo quajti Vladimir Putinin e Moskës një plak të sëmur nga sheshi i kuq. Ukraina po kërkon leje nga aleatet e saj perëndimor për të përdorur raketa me rreze të gjata, për të shkatruar objektiva thellë brenda Rusisë, me besimin se kjo mund ta detyrojë Moskën të jap fund luftimeve, raporton Guardian. Izraeli nisi një valë sulmesh hajrore gjithandej Libanit jugor të dielën herët, në atë që tha se ishte një sulm parandalues ndaj Hezbollahut, pasi grupi militant tha se kishte hedhur qindra raketa dhe dron për t'u akmar për vrasjen e një prej komandantëve të tij kryesor muajin e kaluar. Izraeli ka kryer sulme ajrore vetëmbrojtëse në jug të Libanit me mëngjesin e së dielës, dërsa Hezbollahu lëshoi 320 raketat e tipit Katysha dhe dron në drejtim të Izraelit. Kjo erdhi si pasojë e zotimeve të Libanit për hakmarrjen e vrasjes së njërit prej komandantëve kryesor të tij muajin e kaluar. Ushtria izraelite vendosi rreth 100 avion për të goditur 40 pika lëshime në Libanin jugor. Ministria e Shëndetësisë e Libanit tha se 3 persona janë vrarë atje, ndërsa forcat mbrojtëse të Izraelit thonë se raketat e Hezbollahut shkaktuan shumë pak dëme. Ky përshkallëzim rrezikon gjithashtu t'i dështoj përpjekjet për arritjen e një marrëveshje për armpushim në rripin e Gazës, ku Izraeli prej 10 muajsh është duke bërë luftë kundër Hamasit, grupit të shpallur terrorist nga SBA dhe BEI, i cili është aliat i Hezbollahut. Hezbollahu ka thënë se do t'i ndalë luftimet nëse arrihet armpushimi në Gaza. Irani mbështet të dyja grupet, si dhe grupet e tjera militante në Siri, Iran dhe Jemen, e të cilat mund t'i bashkohen një lufte të gjërë në rajon. Në SBA-s dhe nësi Këshillit për Siguri Kombëtare Savet, tha se presidenti Amerikan Joe Biden është duke e vëzhguar nga afër situatën në Izrael dhe në Liban. Nga Pentagoni, sekretari Amerikan i mbrojtjes, Lloyd Austin, bisedoj me homologun e ti Joav Galant për mbrojtjen e Izraelit kundër Hezbollahut. Austin e rritheksoj për kushtimin e palikundur të SBA-s për të mbrojtur Izraelin kundër çfarë do sulmi nga Irani dhe partneret e ti rajonal, thuhet në njoftim. SBA gjithashtu ka njoftuar për dërgimin e një nëndecje në lindjen e mesme. Para mbylljes, do të lexojmë një lajm mortor. Vdiq sot në orët e hershme të mëngjesit Agron Sedllari, ish gazetari RTP-s dhe i RTK-s. Për ndarjen e tij nga jeta, kanë njoftuar familjarët e të ndjerit. Ai vdiq në Lozanë të Zvicrës, teksa familjarët deklaruan se për ditën dhe orën e varrimit do të njoftojnë me kohë. Ishte gjithçka e përgatitur për edicionin e lajmeve të orës 15:00. Faleminderit që na ndoqët. Mirupafshim.